Jemi rikthyer përsëri dhe po vazhdojmë të jemi drejt për drejt nga kryeqendra me kanalin E2 të Radio Kosovës dhe me emisionin special kushtuar Eurovisionit, ku ashtu sikurse e tham, ne do ta kemi në studio një çik bukuroshe. Aha, bukuroshe dhe me një E zë talentuar. fantastik mbi të Mbi gjitha, gjitha. po. Është me ne Arnit Kastrati, për ndryshe Arnitën e kemi pas edhe fituese të çmimit të orkestrës në edicionin e dytë të festivalit këngës në RTK. Nuk e di sa e kujtohemi Arnitës, na kemi qenë aty, e kemi përcjell nga afër edhe emocionet e para Arnitës ja kemi marrë pikërisht RTK Radio. Mirë se erdhe, Arnit, tashmë pas një kohe kështu më e relaksume në studion e Radio Kosovës. Përshëndetje për gjithë, mirë se ju gjeta. Ju falenderoj shumë për ftesën, edhe e kisha hap kështu bisedën me një falenderim për përkrahjen që ma keni dhuru për coverin që e keni ripostu në faqen e ju. Ju falenderoj shumë. Ti ke këndu mirë dhe ne veç që po mundohemi që talentin tënd ta ofrojmë sa më shumë tek publiku. Arnita, po e përcjell Eurovisionin për këtë vit? Po shumë, ne si familje e përcjellim me shumë entuziazëm Eurovisionin, unë që e vogël e përcjelli, edhe e kam ëndër që në të ardhmen me qenë edhe unë e pjesë e Eurovisionit. Inshallah do Zoti. Të bëhet realitet, urojmë shumë. Ndodh një gjë e tillë. Po Shkodra elektronike si po duket? Unë jam fanse e Shkodrës elektronike, edhe Beatrices, edhe e Kolës, janë dy super artistë. Ja, mundem me folë edhe për Beatricen, me qenë se regjistri i saj është, do me thonë, shkëlqen më shumë tek ato notat e larta në shtrirje vokale, është një këngëtare jashtëzakonshme, edhe mu më ka inspiru zëri i saj që edhe unë e me risjell coverin e këngës Zjerm. Do më thonë, Beatricen dhe Shkodrën elektronike i ke dëgjuar edhe Edhe ma herët. para kësaj buje të madhe, të themi, që e marrën në Eurovision. Po i kam dëgju, po më shumë i kam dëgju kur edhe është postu kënga Zjerm, edhe aty Kur e besoj fitoi që festivalin po e kur e Radio fitoi Televizionit. festivalin, po. Aty e kam pa një farë lloj mrekullie edhe shyqyr Zoti që e kemi një grup të tillë që na kanë përfaqësuar dhe vazhdojnë të na përfaqësojnë denjësisht në Eurovision. Ju uroj shumë suksese nesër, uroj shumë me vendin e parë. Para se të kalojmë tek një performancë, padyshim që kemi me marë prej Arnitës. Arnit, ke marrë pjesë edhe në festivalin e këngës në RTK, po tregon që shumë e re, të ka pëlqyer dhe të pëlqen Eurovisioni, na shpresojmë në një të ardhme të afërt jetë edhe Kosova, pse jo dhe Arnita përfaqësuese e Kosovës. Po na trego pak tashmë për festivalin e këngës, si të zhduk këtë vit, çfarë mundësi e mirë ka qenë për ty, po edhe për artistët e tjerë të ri me qenë pjesë të këtij festivali. Ka qenë një mundësi shumë e mirë, e artë, që unë nuk e kom paramendu ma herët. Unë kom këndu shumë, ma shumë ndoshta në shtëpinë time, se sa që kom bo paraqitje, po për mu ka qenë një mundësi shumë e mirë, edhe momentin kur kam shkel në atë skenë, ka qenë një emocion i jashtëzakonshëm që nuk mundem me përshkru, që nga drejtori i festivalit, pastaj drejtori artistik, edhe orkestra kanë qenë të mrekullueshëm, gazetarë në anën tjetër na kanë mbështet fort edhe na kanë postu këngët tona. I falenderoj edhe një herë përzemërsisht. Kisha pas qef edhe atë eksperiencë me rikthy. Pse jo? Edhe këtë vit. Edhe këtë vit. Edhe, a ka gjasa? Besoj që po ta shohim. Okej, shohim edhe mirë, mirë, Anita, mirë. Kjo bi bjen që kemi me pas prapë. Prap, po. Mirë, Arnita, je një këngëtare e re, e re në moshë, e re në skenë, po për krejt ata dëgjues që ende nuk e njohin mirë emrin tënd, kush është Arnita Kastrati? Arnita Kastrati është një vajzë që ka përfundu shkollimin për muzikë. Unë kam përfundu masterin e solo këndimit. Edhe mirrem me covera, me këngë, edhe besoj që shumë shpejt kam me pa edhe në skena tjera me këngë të mia personale. Edhe aty besoj që do ta njohin një Arnita akoma ma shumë se që e njohin Deri tash në tani. këto momente. A ke fillu diçka në projekt? Po i A ka mendoj, diçka që mundesh kam me fillu, zbulu? kam fillu pak, po akoma nuk i kisha Është dhënë një përgjigje konkretizu, po. taman konkrete, do t'ja lëm kohës mos miri. Mirë, e the edhe në fillim të kësaj interviste, Anita, që e ke pa edhe shpërndarjen e coverit tënd që i ke bërë këngës ose Shkodrës elektronike dhe këngës Zjerm. Për kënaqësinë. Të mi të dyjave. Po edhe të krejt Po edhe krejt dëgjuesve dëgjuesve tonë. A mund të na këndosh? Po, po e këndoj pak. Yllin e lusim Yllin që s'paku maskën të ulë edhe pak, sepse kemi tashmë Arnitën në skenë. Në zemrën time, në zemrën teme, ky minut do të vazhdoj. Njerëz të mirë, njerëz pa emër, kërcejnë valle në shpirt, Jarna ti toka ime, ku kam lind s'do të harroj. Jarna ti bota ime, vazhdo me shndrit, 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 shndrit. Bravo! Bravo, bravo Anita, fantastike. E vështirë kënga për të këndua, po? Po, Se po, ti si është, muzikant e besoj që... Është shumë e vështirë, po Beatriçja dhe Kola ja dalin më së miri, janë fantastik, qoftë në teknikën vokale, sidomos Beatriçja i ka disa vende shumë specifike, po e këndon më së miri ti mbut Beatriçja. Kështu që mirë. A, Po Arnit, për shembull, e, këngë tjera, pjesëmarrësit e, tjerë të shteteve, këtij a të viti. kanë pëlqy, e, si i ke pa me këtë veshin edhe syrin e artistës? A ki ndonjë përveç Shqipërisë, po dihet, a ki ndonjë më favorite? Me thonë të drejtën, më së shumë të kom dëgju Shkodrën elektronike. Okej. Edhe asnjë këngë nuk më ka pëlqy ma shumë se ajo e jona. Ka këngë të mira, Slovenia më pëlqej ky që përfaqësoi Sloveninë këngëtari, po që nuk u kualifiku në finale, merr pak keq se një këngëtar shumë i mirë. Tjerat këngë të mira, Spanja ishte e mirë, kishte plot, por Shqipëria është më e mira. Më e mira, Shqipëria po Definitivisht, dihet ajo, por Suedia për shembull se po përflitet kështu që Austria, Suedia, është ndër favoritet për me Franca. fitu krejt. Suedia ishte vitin e kalun shumë e mirë. Edhe Tatu, kënga Tatu e Lorin ka qenë ajo shumë e mirë. Si vjet nuk është që më ka pëlqyer edhe shumë Suedia, po përgjithësi ka këngë shumë të mira. Po për shembull te zëri, sepse edhe ti konsiderohesh një prej atyre çikave të reja që ki qef live, këngëtareve të reja me këndu live, e don live-in. Po. Atë kanë pëlqy te zëri, tek vokali në përgjithësi, te forca e vokalit, siç e ka për shembull Beatrice. Po flas për shtete të tjera. Po. Unë mendoj që ka shumë këngëtar të mirë, artistë të mirë edhe me këndu në asnjë lloj skene është një privilegj goxha i madh për gjithë këngëtarët. Krejt ata që marrin pjesë aty janë super artist. Edhe jo më kot i zgjedh shteti për me qenë përfaqësues edhe të kulturës së tyre, edhe mendoj që e kanë bërë një përzgjedhje shumë mirë të gjitha ato shtete që marrin pjesë. Po, të këngëtarëve. Po. Po Arnit, një parashikim i yti për finalen e këtij viti të Ose Eurovisionit. Pesëqja jote. Hajde. Pesëqja jote, finaliste, finaliste. Po se po Kështu e tashmë janë, por Kisha thonë Shqipëria, do me thonë E para. E para. Okej. Po to edhe te Radio Shqipëria, Kosova. Shqipëria dhe vetëm Shqipëria. Do me thonë të Pesë tjerë vendet e Shqipëria. para. Po, jo, Shqipëria tri vende të zbrasta pastaj. Pastaj një tjetër. Sepse me thonë drejtën, prej se është publiku kënga Zjerm, e kom dëgju, më duket që nuk ka pas këngë tjetër që e kom dëgju ma shumë se që e kom dëgju këngën Zjerm. Nuk e di, e ka pas një lloj historie, është këngë shumë autentike, që përfshin shumë elemente të melosit ton popullor. Për qatë arsye mendoj që Shkodra është më e mira si vjet edhe e meriton me fitu edhe Eurovisionin. Po pamja e Beatrices tash kështu si vajzë që je paraqitja e saj? Skenike. Shumë e mirë. Shumë e mirë, edhe paraqitja, edhe zëri, edhe gjithçka, edhe kola, edhe ai është Po se shumë i mirë. pelojmë në një e pa kolën, gjithmonë. Me qëndrimin e tij, me të vërtetë edhe ai Qëndrimi si burr shqiptar, ta. Edhe ai është shumë i mirë. Mirë, mirë, Anita. Kështu që na veç i urojmë edhe një herë së bashku me Arnitën këtu Po, në studio. pe ngacmojmë edhe pak për ato projektet që ende s'po na Që i na la pak thot, si. por që çfarë zhanri do të kemi mundësi ta dëgjojmë Arnitën të ardhmen? Unë i kam shumë qef baladat, edhe jam te kjo muzika moderne, muzika pop. Tasha, në festivale kom pas edhe aty një këngë që është pëlqy prej publikut. Mirë po festivali ka qenë hera e parë edhe uroj tash që në herën e dytë me qenë akoma ma shumë. e guximshme edhe në skenë, sepse për mu ka qenë një emocion shumë i madh, edhe mu doke që është në fakt ëndër, që nuk është të ndodh në realitet. Mirë, a t'ja kërkojmë, Po, a e na bo, kemi jo prit, prit, këngën. Prit, a na bëhet shumë me kërkuar Aha, me Nitën këndu edhe live bla, bla. këngën tonë, dhe tash bla, e ke bla. pas në festivalin e këngës në RTK. Po filloj. A digjeshi më nga dashuria, A fshiheshi më prapë nga vetmia, Netët janë të pabesa, E ditët e pashpresa, Bla, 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 Rezi çka mi thonë pos me duar trokit, Rezi. Çmimi i orkestrës. Me një zo fantastik, Arnita duhet thënë. Mirë, ne po të falenderojmë shumë duke bërë thirrje bashkë me ty tek të gjithë bashkadhetarët tonë që ta votojnë Shkodrën elektronike, por po sa del nga këtu Arnit merre telefonin edhe mundesh me votu edhe në Tek Radio faqen Kosova. e Radio Kosovës, aty ku e kemi hapur një sondazh se kush do ta fitoj Eurovisionin. Kështu që Patjetër. shumë suksese Anita. Faleminderit edhe një herë shumë për gjithë përkrahjen e juaj si radio. Unë e kom pa shumë rastësisht, isha në Facebook dhe i pash gjithë ata njerëz që kishin komentu, i përshëndes të gjithë me radhë dhe i falenderoj nga zemra për ato komente aq të mira që i kanë shkruajt. Premtimin ki me mbajt, a? Dhe kur Patjetër bësh që po. super yll, edhe kur i shkel Shumë po e skena që shën Eurovisioni dhe jo Eurovision këto vetëm. për Kosovën. Na vjen prap, ha? Po. Patjetër. Që patjetër. mbana në mend, nejse. Ndryshojmë S'ka lidhje, pak, në po. Radio Kosovë ku do që vjen mirë se me vjen. shumë kënaqësi do të vi, patjetër. Shumë suksese, shumë suksese në karrierën tënde që vetë se ke filluar edhe në këngët e tuaja që do t'i sjellësh gjatë këtij viti, po pse jo edhe në pjesëmarrje në se na e la kështu pak si hapur këtë mundësi në festivalin e RTK-s përsëri. Faleminderit shumë, besoj takohemi përsëri me Arnitën dhe artistë të tjerë talent të shumtë që ka Kosova e që na duan festivale të tilla padyshim që dalin pa ta provojnë skenën e madhe siç është festivali i këngës në RTK e që besojmë që edhe këtë vit besojmë edhe shpresojmë që do të sjell talent të ri e të mëdhenj si Arnita dhe të tjerë që kanë qenë pjesë të edicioneve të kaluara. Miq, na pikërisht me Arnitën A, kemi me dëgju. edhe këngën Bla Bla, pjesë të RTK Fest 2024, po e përmbyllim bisedën me Arnitën për mu rikthy prap. Flasim akoma për Eurosong 2025.